Rritja e çmimit të derivatave kove të fundit në rajon e Evropë tani më ka prekur edhe tregun e Kosovës, por rritjen e çmimit të derivatave nuk e kanë pritur as pak mirë qytetarët. Disa prej tyre thonë se rritja e çmimit të derivatave do t'i revoltoj qytetarët dhe do të prek në xhepin e tyre duke pasur parasysh krahasimin me të ardhurat mujore. Edhe ma shumë kanë më rrit, si jo veç njoftis për tana çmimet. Kjo është po ma mërmenja krisa dhe globale, në kohë ishë krisa na, po krisën për gjithësi. Te për i malë, për në Kosovë që është te për i nërë. E kështë bona i thirje për rrit e çmimit? Po normal. Qa kështë tonë? Që nuk muna me përbalu. Po ashtu nga shoqata konsumatori kundërshtojnë rritjen e çmimit të derivateve. Me momentin që ngritet çmimi një karburanti, një derivati, një energjenti, qoftë rrymë, qoftë karburant, çka do qoftë, automatikisht këto transmetohen dhe në një mënyrë janë të logjikshme. Ajo që nuk është e logjikshme që e harron qeveria. Në disa intervista ku marr si shembull miellin, mishin dhe qumshtin. Para se të shtetohen këto tri si lëndë e parë, janë shtrejtuar nën produktet e tyre. Ja arsyeja për të intervenuar. Qeveria nuk intervenon. Ndërkaq çmimi i naftës pritet të shtrejtohet deri në 1,35 € për litër nga janari i vitit 2022. Kështu paralajmëron kryetari i shoqatës së naftatarëve Fadil Berjani, por ai thotë se janë duke operuar me çmimin më të ulët në rajon. Për ekonominë tonë të çmime shumë të larta, por çmimi s'ka të ndalur, çdo ditë ka rritje dhe do të ketë rritje tutje. Çmimet mund të ulen në pas muajit janar, shpresojmë që çmimet do të ambrin prej 1,30 deri 1,35. Për momentin shifet se është 1,18 dizeli, ka shanca të ambrin deri 1,35. Ligji për derivatet ka kaluar në lexim të parë në kuvendin e Kosovës. Në këtë ligj janë përfshirë licencat kyçe në rrugë dhe ndërtimi pikave të karburanteve.